dua të them se unë do jem këtu, do filloj numurimi kutive, himariotët kanë verdikën e tyre, himariotët folëm, tani na kanë ngelur të numurojmë kutit, edhe mendoj që asnjëri s'do t'i prek këto kuti se janë kutit e votimit të cilat himariotët votuan për djalin e tyre të nesërm, kush do të jetë kryetari bashkisë. Unë u falenderoj të gjithë, këtë kisha për të thënë, unë do jem këtu edhe nesër, do jem këtu të punoj për himariotët, të punojmë të çojmë programin tonë deri në fund. Ju falenderoj shumë.